Vasilaj Vangeli, aktori i madh me diapazonin tragikomik, nga Leonard Vejsi. A ishte aktor shumë dimensionalesh, zotronte batutën e humorit dhe dinte të ishte paish dramatik. Por dhe nëse do t'i besojnë në një rol tragik, sigurisht si do të përdorte të gjithë arsenalin e tij për të futur i tëri në lëkurën e personazhit. Po aq një edhe për zërin e tij të intonuar dhe veshin muzikor. E megjithatë, duke qenë se ishte aktori i stradës së Tiranës, Vasilaj Vangeli më së shumti është kujtuar si aktori i karakterit komik. E në këtë zhanër, veç 10 batutave të tij qarkullojnë ende për simbolizuar situata caktuara, ai mbahet mend si një parodist i jashtëzakonshëm, interpretimin e të cilave i shoqëronte duke i rënë fizharmonikës. Vasilaj Vangeli u lind më 19 shkurt 1948. Nuk i kishte mbushur 64 vite kur u nda nga jeta më 26 shtator 2011. Në një moshë të tillë për çdo aktor thuhet se është në kulmin e pjekurisë. Vasilaj Vangeli nuk e pati fatin të ecte më tej për na treguar më shumë vlera në krijimin e personazheve të rinj. E megjithse iku tepër shpejt, në 45 vite të jetës së tij skenike, Vasilaj Vangeli ka luajtur mbi 100 role të ndryshme, këto të shpërndara në teatr, kinema dhe estradë. Studimet. Ajo çfarë ishte më e çuditshme në jetën e tij studentore kishte të bënte me faktin se për artin Vasilaj Vangeli do të linte në mes studimeve të tij për mjeksi. Në vitet 1973-1975 do të ndiqte Institutin e Lartë të Arteve për Aktrim. Ai mbetet një nga aktorët më të spikatur të humorit shqiptar. Ndërkohë, ishte po aq një aktor i shkëlqyer i dramës, i cili nuk arriti tash përfaqëse tërësisht fuqinë e tij në këtë zhanër. Rruga e tij. Ai aktor i mirëfillt dramatik mendohej se do të niste pas përfundimit të Institutit të Lartë të Arteve, ku diplomën e mbrojti me rolin e Jonus Brugës tek drama Familja e Peshkatarit. Në teatrin popullor, roli i tij i parë ka qenë një shoferi tek drama Lesja. Ishte një dramë shkruar nga Kiço Blushi me regji të Pi Romanit, ku flitej për një femër që vazhdonte kursin e shoferëve dhe problematikat që shfaqte kjo iniciativë për kohën. Pasi bëri një vit stazh në teatrin popullor, u emërua aktori i estradës së shtetit. Estrada. Ishte aktori tragjikomik me cilësi të mëdha artistike, me intuitë të hollë dhe spontanitet të admirueshëm, i cili pati një jetë skenike për rreth 45 vitesh. Bashkohësit e tij kujtojnë se fillimet e tij në estradë nuk ishin fort produktive. Punonte pa dëshirë, pa ndonjë vëmendje të madhe, madje edhe bënte mungesa në punë. Por më pas, u lidha shumë me estradën saqë skena e saj u bë vendi ku shpërfaqi me të gjitha energjitë krijuese, talentin dhe vlerat etike. Do të ishte pjesë e estradës së shtetit apo estradës së Tiranës, siç njëjë ndryshe nga viti 1976 deri më 1 prill 2005, duke luajtur pothuaj në të gjitha premierat. Ishte koha kur estrada e shtetit jepte deri në 280 shfaqje në vit, dhe Vasilaj Vangeli ishte pjesë rëndësishme e saj si aktor dhe regjisor. Kinemaja. Prurjet e Vasilaj Vangelit në kinematografi janë të shumta dhe cilësore, duke filluar nga Toke për gjakur, Zonja nga qyteti, Ëndër për një karrike, Dasma e shtyrë, Rrethimi i vogël e të tjerë. Kush nuk e kujton batutën e tij në rolin e koçit tek filmi Zonja nga qyteti? Un jam ai, vi nga qyteti posaçërisht për ju. Vi nga seksioni i Sofkës. Dhe më pas vjen një tjetër rol tek filmi Radiostacioni. Ishte në rolin e Nebil Kaçajt, një kolaboracionist i dënuar me vdekje. Skena nuk i kalon 2 minutat, por mbante peshë për aq sa duhej, ku personazhi Nebil do të shkëmbente këto pak fjalë me shkrimtarin Adrian që njihej si neutral. Ti e di se si më quajnë mua ata, kolaboracionistët. Nuk kam kohë të dërgjemi pushkatuar me brim plot plumba në ndonjë kaltrëm. Ke dëgjuar për terrorin e kuq? Terreur rouge, terreur blanche. Roli i Vasilaj Vangelit tek Radiostacioni është episodik, por fuqia e interpretimit tepër dramatike. Dhe po aq dramatik ishte Vasilaj Vangeli në rolin një oficeri të fashës tek filmi Lulkuqe ndimore, ku ka lëshuar batutën që u bë aq i njohur për publikun. Kush do gjej Krisma? Ti? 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 Dhe po aq batutat spikatura tek filmi televiziv Gjuetia e fundit. Nuk dita tun dy bekun kjo më sillo, jo. Sillma atja mësoj unë. Vlerësimet. Vasilaj Vangeli është vlerësuar me medaljen Aim Prashi në vitin 1983, me dekretin 6782 me motivacionin është dalluar për luajtjen e roleve në teatr, film dhe estrad, duke krijuar figura artistike realiste me nivel të mirë. Ai është vlerësuar dhe me titullin Mjeshtri i Madh pas vdekjes me dekretin 1043, datë 12 qershor 2017, të Presidentit të Republikës me motivacionin, me mirënjohje të thellë shtetërore dhe vlerësim të merituar për interpretimet e tij mbreslënëse si aktor i rrallë dhe mjaft original, duke mbetur i kthendur në kujtesën vlerësuese të publikut ardhshës shqiptar.